Po jam shumë për punë të mija, më për nash. Se ti, po, po të cilën këso, po të cilën që isha, po të cilën nash. A do me ikë fare unë, thëmë, që të shratë? Të moment e ardhë, thosh, du me fjetë. Du me në kama në shpirë, që të dhe? Du me në kama, du me fjetë. Kam nevoj edhe me kjo është me nëjë ata. Dhe atë shpirin të anë, kam nevoj me nëjë këtë vetë. A, oke. Okay. Mirë. Këtu kam nevoj. Oke. Okay. Ke diçka me mua? Po si dija, duhet me pas? Jo. Po të erë, që shqetësohesh? Po shqetësohem, sepse më këthen kurizin, kushtri është, normale. Po gjithë, po. Po shë, okej, okay, shumë më kushtri. Së di që ka? Ta dinë, se ja bezdi, për pjesën e lojës, unë kërkoj që dalë, nuk e kam problem. Se unë kam arë këtu për atë. Se mos po të shmanë dhe mund ku di gjënë, si jam një nga truri. Në lidhje me lojën, apo në raport? Në gjitha në raport. Raport? Që më dëshirë dhe? Ska që au, të abim e bëjmë ta. Unë po mendoj që tiki, po ja ta mendoj edhe pak. A ke besim të unë? A më donë. Po, atë shlenë kjo e, të lutëm. Ashtu bëhe pa mojë që në najme kjarë në shpi. Mos të ashtë ma mje që e tikin ke ta mëllin të këtë rutinë dhe lajnë ma mojë hadë përshë rutinë të. Nuk dasë ma se Valentina ja, dhe menja të në këtë. Luis, që po thua? Po vëmë dushim një gjithë shumë avarëm. Nështë ta kam vedin dushim. Dushon a e do, si gjithë? Ka dhe. Nështë ta dushojë e vedin. Te. Merdi si këshu si babë, sësë në një qëtë me ndorë, nuk e cërë, po mi këmë truë jam e shalash. Unë jam të rëziku dhe lojën të emë për kjo arën dhe kam rëziku shumë bilë. Ose do ngutme edhe me dasme e me tana. Një person që thot ti je nëna e fëmijëve të mi. Një person thot që si ty s'kam dash kur asnjë. Edhe një ditë bukur zjohet edhe thot kam bledhur dhe s'di ç'a të mendoj, po po ta them vetëm një gjë. Për shpirt të Rajanit dhe Arbit që të du shumë dhe kaq. Tjera pastaj do t'i kuptosh në kohën. Edhe shumë të po mungon. Piklimin si kur nata po m'kaplon. Po ka zhaj, gje që dashnia, po problemi është se më përhubi dhe kloj prej saj, po më penalizëm në rukëtimin të. Pa, ma nëmë se dhe kjene i tarë me të fort jashtë. Si? A dhe kjene i tarë me një jashtë bashkë, të fort, të konsolidume. O Luj, po e deshe njëri, gjë një është në mundu. Po ju zërtet, së më këshë, kjo e në planë, një, dojtë. E unë e jo miri, ka shumë me vujtë. Ka shumë me vuj. Ku po shkoj, nuk të hapa kësha. A duhet të dyshoj të një dhe gjitha erë që këtë të duhen shumë së vetëm? A duhet dyshosh ti? Po. Kohë dhe të rëgohë. Si jam të rezitën, po më hapet koka. Si që ma thoje ti, ki besim të kum, dhe të besova. Pavarësisht se shumë moment të kisha frikë, të pikërish për të ndryshimet e humorit që ke. Ta them ki besim të kum. Ka ditë që zemrën diçka ma shtrëngon, o am beson. Ili më kec ma, ishte bukur sa zgjati, më letnuar të pësirat mesin edhe shok, ma shta e vartë. Po duesh të full me ty me rëngjom, e unë e jam i ri ka shumë me vuj, ka shumë me vuj.